Altin. Shëndetje. Mirë. Shëndetje. Tash ne çdo vit e kemi bërë traditë që vim këtu edhe për t'ju uruar festat, po edhe për të thënë të gjitha masat që kemi ndërmarr për fund vitin, edhe për festa, edhe për gatishmërinë në spitale, edhe shërbimet e urgjencës. Besoj që tashmë janë marrë gjitha masat, qoftë nga spitali i Traumës, ne jemi sot, por në gjitha spitalet universitare rajonale, shërbimet e urgjencës janë gjitha në gatishmëri të plot. Urgjenca kombëtare do të jetë duke u angazhuar në koordinimin e plot të gjitha thirrjeve të emergjencave, por gjithashtu edhe në sheshe, ku do të ketë festa apo koncerte, në mënyrë që të kemi një menaxhim sa më të mirë situatës, gatishmëri e shtuar, por nga ana tjetër edhe shërbim në kohë që është e rëndësishme. Që unë dua edhe njëherë që t'ju falenderoj, kush do t'jetë në turnet e këture ditve, dhe mos në ditën e ndrimit viteve. Jam e bindur që do të shërbeni me të njëjtin përkushtim, edhe profesionalizëm si gjithmonë, edhe njëherë shumë respekt edhe mirënjohje për të gjithë. Kemi turnet të përforcuara jo vetëm për natën e ndrimit viteve, por dhe për dy netët e para të vitit të ri, edhe si gjithmonë do të jemi në gatishmëri. Ndërkohë doni me qënë se edhe për ju sot është dite veçantë, t'ju uronim. Ua, faleminderit. Shumë tradit, është me qënë tradit, të njëshim në e ndajmë të tjene ju. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë, është gjithmonë një surprizë e bukur, ta shti kam filluar edhe ta presë, në fakt se e di që ju do më uroni, po unë për të të vërtetën kam shumë knajsi që të më uroni për ditëlindje dhe sinqerisht këtë urimet më të mira që ju më jepni, t'ju jap dhe unë mbrapsht për të thënë që do bëjmë akoma më shumë, që ju të keni kushte më të mira pune, që të jeni më shumë të mbështetur, edhe që të vijojmë së bashku, të forcojmë sistemin tonë shëndetësor. Faleminderit. Gëzuar gjithëve, gëzuar, gëzuar. Jemi sot për të diskutuar edhe një masa që janë marrë për fund vitin. E dim shumë mirë që ato që ndodhin më shumë janë trauma, që për këtë arsye jemi tek spitali i Traumës. Urgjenca kombëtare është në dispozicion me gjithë ekipet, sidomos në paraspitalor. Ne dim shumë mirë që festohet gjitha sheshet e Shqipërisë sot, vetë shërbimit normal. Kështu që për juve dita e fundit është shtim pune dhe preokupacioni më i madh për atë që do të presim. Janë mbi 100 ekipe në terren dhe janë po pojtë që në gjithë është të dedikuar amtosit e ku do të ketë festime. Ne jemi nga dishmëri, bashkë në spitalin e Traumës. Edhe urgjenca spitalore, spitali Traumës, është në gatishmëri me ekipe të përforcuara, si për natën e ndrimit viteve, ashtu edhe për dy netët e para të vitit të ri, gjithë stafi në gatishmëri dhe në pritje urojmë të kemi sa më pak njerëz që paraqiten në urgjencë, natyrisht, edhe urojmë që gjithë të festojnë natën e ndrimit të viteve dhe urojmë për gjithë publikun shqiptar vit të ri të gëzuar edhe mbarësi. Mirë, tashmë masat që kemi marrë për të qënë në gatishmëri për gjatë natës ndrimit viteve, por jo vetëm, deri në datë 4 janarë, në do të kemi gatishmëri të plotë, qoftë përsa i përket strukturave tona spitalore, me përforcime sa i përket ekipeve mjekësore, në mënyrë që të përballojmë çdo emergjencë që mund të ketë dita e ndrimit viteve, por edhe ditët më pas. Nga ana tjetër, qendra kombëtare e urgjencës mjekësore ka 100 ekipe, të cilat i kanë në terren të organizuara edhe në zona të posaçme të qyteteve, aty ku mund të ketë aktivitete apo festa dhe ku patjetër do të ketë nevojë, por të shpresojmë që jo, po nga ana tjetër urgjenca do të jetë aty në mënyrë që të ketë një gatishmëri sa më të madhe dhe një kohë sa më të shpejtë ofrimi të ndihmës parë. Gatishmëria do të jetë gjithashtu edhe për njësinë e helikopterëve, por edhe për të gjitha strukturat tona të urgjencave në të gjitha spitalet e tjera universitare dhe në spitalet rajonale. Do të kemi organizim posaçëm këtu në spitalin e Traumës me gatishmërinë e ekipeve të cilat janë në fakt përgjatë çdo ditë të vitit, por tashmë do të jenë me përforcime përgjatë këtyre ditëve të festave. Unë do doja që të falenderoja të gjithë mjekët, infermierët në gjithë sistemin shëndetësor që në këto ditë festash do të jenë duke shërbyer qytetarëve, pacientëve dhe dua që t'ju uroj shumë shëndet dhe mbarësi për vitin 2023, të gjithëve ju që do jeni në shërbim, por edhe të gjithë personelit mjekësor dhe sigurisht të gjithë qytetarëve shqiptarë. Shëndetet mira.